Zemra, atëherë kur shoqja jote dhe shoku yt të dhanë këtë brekë në dorë, Visiani të tha. Kur dalë shkok me kokë me Eklën, vishi se do të duan. Usa të të jep mu, unë do të të jap. Ja, unë i thaj dhe adhuroj Eklës dhe ka përtuar para shqiptarëve dhe do të ti falë. Këto do t'i vesh në herë, gjithën që do dalim kokë me kokë. Vishi, të mpiu. Vishi, si për pantalona. Vishi si, pra unë do vesh atë të bardat. Beton, deal. Okej. Kur dalim unë e ti kokë me kokë, unë të bardat ti këto, për si për pantalona.